tani do të përpiqemi që të realizojmë një linjë të drejtë për drejtë me zotëri Jusuf Azemin, që është kryetar i sindikatave të sektorit privat në vendin tonë. Ndërsa dhe njerë po e përmendim pra se arsyja pse ne po bisedojmë është sepse sot punëtorët e QMF-ve dhe disa shkollave të Prishtinës do të protestojnë para së komunës së Prishtinës për shkak të pagave të vogla. Në fakt është paraparë që protestat i fillojnë në orën 10 e të mbarojnë në orën 11. Zotërie Jusufin, tashmë po besoj që kemi mundësi ta inkuadrojmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Jeni bërë gati, më duket, dhe kanë bërë vetëm edhe gjysmore kur do ta filloni protestën të selin e keni paralajmëruar gjatë ditës së djeshme. Po ashtu është me kërkesën e shoqatave sindikale të qendra miqësisë familjare në Prishtinë dhe të nën shkollave të komunës së Prishtinës, dhe gjithësisht punëtor teknik që punojnë për këto shkolla. Me kërkesën e tyre sot është caktuar që nga ora 10 deri në orën 11 të protestohet para komunës së Prishtinës për shkak të pagave të ulta, të cilat ne kemi tërhequr vjetin qysh nga janari vitit kaluar se më nuk do të punojmë me këto paga. Kemi kërkuar dialog, megjithatë ky ka munguar dhe tani ne jemi obliguar që të bëjmë protestë për shkak të mos përfilljes rritjes së pagave të punëtorëve të sektorit privat të kësaj komune. Po, edhe para ca ditësh ka qenë aktuale çështja e pagave të ulta dhe mos përmbushjes së kërkesave posaçërisht nga ana e punëtorëve teknik. Patët ndonjë lloj dialogu, çfarë ndodhi do të thotë sepse tashmë është riaktualizuar sërish çështja? Realisht, në momentin kur kemi marrë takimin e fundit, orientimet tona kanë qenë për punëtorët e rektoratit Hasan Prishtina dhe punëtorët e qendrës studentore, të cilët gjatë kësaj periudhe ne kemi mbajtur takim dhe jemi pajtuar që paga e tyre të jetë aq sa ne kemi kërkuar, që në barkuar për punëtorët teknik të rektoratit Hasan Prishtina dhe qendrës studentore, faktikisht kemi marrëveshje përderisa me komunën e Prishtinës për këta punëtorë të qendrës miqësisë familjare dhe të disa shkollave që kryejnë shërbime për mes kompanive private, nuk kemi pasur kontakte dhe për kundrasa që ne kemi kërkuar që turmi dhe të bisedojmë dhe jemi diçka që merrni me mend gjatë saj periude, jo që është rrit paga, por edhe është zvogluar, sepse ne në marveshin që po thëm na u ka imponua, këta punëtor kanë pas pagë një pjesë bukë e madhe 300 euro dhe ndërko kontratat i kanë shtimi në shku me punëtorët për 250 euro, duke thënë ato se nuk kemi mjete për cilën unë mendoj që ndoshta ka vend aty për prokurinë e shtetit. Pse po ndodh kështu sipas jush? Në një farë mënyrë ju po thoni që komuna është duke neglizhuar këta punëtorë. Pse po ndodh kjo kështu? Po ndodh për arsye se njerëzit të cilat i kanë pozitat e tyre nuk çojnë kokën për në rend të parë për pacientët që ndodh që shumë shpejt ndoshta kanë me met pa shërbimin tonë. Do themi kështu në mënyrën më sinqert. Gjithë këtë luftë që kemi bëhë gati më shumë për hirë të pacientëve sepse do të vijë ndoshta java tjetër që ne do të marrim një vendim që ose do të hyjmë greva se në mënyrë kështu të përgjithshme do të lëshojmë vendet tyre tona të punës pasi që neve na kanë ofruar kushte më të mira në vende tjera dhe ne jo gjithëherë nuk do të sakrifikohemi për hir, po them të një farë forme të modaliteteve të komunës Prishtinës dhe institucionet të tjera. Edhe para disa ditësh do të të keni thënë këtë fjalin e njëjtë, do të që keni opsione më të mira që ju janë ofruar punëtorëve paga më të mira. Megjithatë, qëllimi ka qenë që këta punëtorë të jenë institucione publike. Sërish, do të të pëndoni të njëjtën? Realisht punëtorët jo me vullnetin e tyre ndahen nga vendet e tyre të punës që kanë punuar me dy dekada e më shumë. Por me gjithate, tani ma një disproporcion në mes të pagës 230 euro dhe në kompanive tjera që në ofrojnë 400-450 euro me transport dhe me ushqim, është shumë normal që nuk mund të vazhdojmë më tutje, sepse sot punëtorët të qendrës miqësisë familjare marrin 230 euro dhe ju në moment kur shkoni shihni se çfarë punë bëjnë këta punëtorë, dhe po mendoj që ka ardhur fundi, kemi dhënë maksimumin, kemi ofruar dialog, ata nuk kanë qenë të gatshëm dhe tani janë opsionet
të dyat në grev ose ta lëshojmë së në fund. Për gjithë për mendoj që kjo dyta do tjetë ma afër sepse nuk mund t'i lusmi ma, nuk e kemi moment dhe kohën që t'i lusmi ne njerëz për dëshirat të tyre. Zotëri Azemi, a mendoni se këta punëtor do të duhet të ishin punëtor të kompanive, të institucioneve, e të mos jenë të kompanive private si që funksionohet këtyre viteve të fundit në vendin tonë? Po, a ka marrën se ne kemi për shembull në të njëjtën shkollë, gjysa e punëtorve janë në menaxhimin direkt komunës, gjysa e punëtorëve janë në menaxhimin e kompanive. Përderisa punëtorët që janë në menaxhimin e komunës që kryjnë të njëjtën punë, marrin mbi 400 euro, punëtorët të tjerë që janë në menaxhimin e kompanive private marrin me 200, 230 euro edhe 250 euro. Dhe kjo gjitha ka ndodhur për shkak se njerëzve ju kanë ujit që të bojnë këtë farë lloj rrotullimi, sepse në gjithë rrotullimin e këtyre çështjeve kanë përfituar individ dhe në anën tjetër punëtorët kanë qenë të sankcionuar me punën që kanë bërë, por po e thami, tani gjërat kanë ndryshuar dhe ne nuk mund të jemi ma, po themi, sklever të tyre dhe ne do të marim iniciative në dorën tonë, nëse tani ka arë në një moment kur në mere ose le, ne kemi kërkuar pagën 450 euro, nëse na afrojnë mirë, nëse nuk na afrojnë, ne vetëm mund të urojmë punë dhe shëndet dhe asgjë tjetër më shumë. Ju keni kërkuar, për mes kujt, ju tha që s'keni pasur mundësi të dialogoni ndonjëherë, si e keni bërë kërkesën, do të ta keni pas, do një takim? Realisht që nga viti i kaluam për këto çështje, une nuk hezitoj të them dhe në kryetari i komunës, me gjithë premtimet që i ka marur, ka dalë që, ajde mos të them, po them direkt, do mon e ka rajt neve dhe antarësin tonë, dhe tani ma nuk dom që të lejojmë në dorë ty në persona që të bëjmë të... Ne në jemi të obliguar, ligjërisht që gjithëherët të kërkojmë, që të dialogojmë, kemi dërguar shkresa, për kemi pas që edhe mbrenda kabinetit të kryetarit të komunës, diçka nuk është në regull, dhe për ato paragullësi do t'i zjedhen ata për nëshe po në gjithëherë me shkresa, me kërkesa, mund personalisht, dhe më thonë, direkt edhe kryetarit komunës, edhe kabinetit, edhe stafit, i kemi kërkuar që t'ulmi dhe t'bisedojmë, por si duke të ata nuk kanë qenë gatshëm për bisedime dhe tani normal që ne nuk mund t'jem pengi tyre. Po, a është numëri madhi këtyre punëtorve të cilët do të protestojnë sot? Po, në realisht ne këtë pretendë do të bëjmë edhe një shajt, po thëmi po shkojmë për mes shkallëve të cilat jemi të obliguar, sepse në qendrët e mjekësisë familjare, ne normal që do të lëmë punëtor kujdestar, sepse edhe me legjë e thëtë ashtu që ne nuk udhëzojmë të lëmë qendrët e mjekësisë familjare pa mbikëqyrje, shumë normal që edhe në për shkollat e tjera, por unë mendoj që dikon do të jenë rreth 60 punëtor, për deri sa 60 të tjerë do të jenë në vend tyre të punës. Protesta sot do të jetë një orëshe. Po. Tutje, çfarë plane keni? A presni sot që do të shtyrë në rrugë? Ne kemi menduar që me njëherë nëse nuk do të ketë reflektim të ulmi me kryetarë shoqatë dhe të marim vendimin që javën tjetër të futemi në grejë, por me që dhije që java e arshme është javë, po themi kështu e festës komtare 28 nëntori, andaj ne me kalimin e festës 28 nëntori do të ulmi dhe do të marim vendimet të tjera. Ju thatë se mere ose leje, kjo është e fundit të cilën do të bëni. Nëse nuk ka reflektim, kuptohet? Saj për këtë dialogut, po është kjo kërkesa jonë që i themi nëse dënë me marë mere, nëse nuk dënë me marë, lejeni, por realisht dikush do të me bajtë përgjithsin nëse një ditë shumë tafër të qendrët një familjarë dhe të mbeten pa asni punëtor teknik dhe normal që këtu obligimin dhe është do të me i kryet të tjerët. A do t'a bëni këtë nëse do të vi puna deri aty? Shiqoni, ne nuk marim vendime ad hoc, vetë fakti që ne ka ma shumë se 3-4 muaj ditë që kërkojmë që t'ulmi dhe t'bisedojmë dhe ata nuk jenë t'gatshëm për këtu, realisht do t'a bëjmë sepse nuk kemi zgjidhje tjetër, dhe më thonë jenë dy zgjidhje, zgjidhja e futjes në grevë dhe zgjidhja e lëshimit të vendit punës e qka unë kam parë dhe disponimin e punëtorve që ata vetë janë deklaruar që nuk mund të qëndrojnë ma me një pak 230 euro, eventualisht 250 euro dhe është vendim i tyre qka ne nuk mund t'ja muhojmë atë vendim dhe po thamë përfundimisht duhet të vedisohen njerëzit sepse nuk ka, nuk mund të kryjmë shërbime me 230-250 euro. Po mirë, ju këtë kërkesë që e keni ndaj kryetarit të komunës, ndaj komunës të Prishtinës, ju thoni se këta punonjës janë të kompanive private.
A është kështu? Komuna e Prishtinës se përcakton shumën e pagës për punëtor dhe shërbime tjera i qet kompania private. Për derisa në shumicën në shumë raste në shumë komuna këta punëtor kemi arritur që në farë forme t'i fusim direkt në menaxhimin e komunave, për derisa në komunën e Prishtinës është thonë kështu në mënyrë simbolike që do të jetë një nivë të gjys këtë formë, por fundi fundit neve na intereson që të barazojmë me pagat aty në punëtorëve që komuna e Prishtinës i paguan ata që i menaxhon direkt komuna e Prishtinës, po edhe ata që i menaxhon në drejtimin e komunës e kompanive private. Ndoshta do të ishte mirë që të rregullohet si çështje. Çdo herë nuk është e rëndësishme vetëm paga, por janë të rëndësishme edhe infrastruktura tjetër përcjellëse. Ndoshta, po mendoj që Komuna e Prishtinës duhet të reflektoj dhe këta punonjës pra të jenë punonjës të komunës si që janë dhe të tjerët, në mënyrë që të mos ketë ndasi dhe dalime. A vetëm diçka duhet ta kemi të qartë. Ne tani më nuk jemi në pozitën që do ta lusmi dikën. Në asnjë rast ne mendojmë se ne jemi tani pala që ne duhet na ofrojë kushte shumë më të mira sa që kemi pasur. Është merr që punëtorët e sektorit privat gjithsesi aty ku mene ku financohen. Ta nëzom, shemë nga komune e Prishtinës të merë një pagë 230 euro, kjo është me të vërtet, diçka është qesharake dhe ne e një losmi vetë vete nëse punojmë me këtë pagë kësa pare. Dhe fatëvarsisht, oferta dhe kërkesa e ka bëtë vetën, është kërkesa madhe e këti laj, po themi, profesionit, dhe në normal, tani do zgjedhim aty ku është më mirë. Po. Mirë, urojmë që ta zgjidhni këtë çështje fillimisht, e në qofë se nuk ka alternativ, atëherë sërish ka alternativ. Sukses e juve. Faleminderit.